Edhe presidenti i Republikës është në të njëjtën linjë me krye diplomatin e Bashkimit Evropian Luigi Soreca për rast e ndajti. KLG dhe prokuroria e përgjithshme të vijnë lëvizje për të vlerësuar dhe për të verifikuar dhe të vërtetuar çështjen fjalë. Pak ditë më parë, gjykata e apelit të krimeve të rënda ndryshoi masën e dënimit për drejtandajtin nga burgimi përjetshëm në 25 vite burg. Ndërkohë kreu i shtetit u pyet edhe në lidhje me propozimin e radhës që pritet të shkojë parlamentit për kreun e kontrollit të lartë të shtetit. Unë jam i bindur që të gjitha zgjidhjet dhe propozimet e presidentit të Republikës synojnë forcimin e institucioneve të pavarura dhe gjithmonë këtë gjë do të synojnë forcimin e sundimit ligjit në vend dhe jo të sundimit të shumicave. Faleminderit. Vetore Tusha dhe Barisha Qiri janë dy emrat e propozuar të metës e të rrëzuar me vot nga mazhoranca, e para sepse i duaj organeve të drejtësisë dhe i dyti sepse nuk ishte përvojësi financiar.